Duke folur për negociatat ato janë të vështira dhe po shumë plane ndryshojnë, por të shpresojmë që kush mund të jetë rezultati dhe ne duam paqe dhe të shpresojmë për të. Dhe shpresoj paktën që rezultati final të jetë diçka që të përfundojë një herë mirë. Në Ukrainë, ndërkohë, të paktën nga presidenti Zelenski është konfirmuar që dal nga dal po heq dorë nga aspirata për antarësim në NATO. Një tjetër kërkesë e Amerikës është ajo për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale, ndërsa në Kiev ka plasur dhe një skandal i rënd korrupsioni. A bëhet fjalë këtu ndoshta për ndonjë luftë hibride nga agjenturat e Rusisë, apo ka vërtet persona që kanë përfituar nga ndihmat e huaja duke i përvetësuar ata pa të drejtë? Very different things altogether. Këto janë diçka të ndryshme. Për sa i përket skandalit të korrupsionit, përfaktësisht ka ndodhur nuk ka të bëjë me ndihmën e huaj, por me marrjen e parave të një ndërmarrje publike shtetërore dhe që kanë të bëjnë pikërisht edhe me centralet bërthamore. Dhe ne jemi shumë të zemëruar këtu në Ukrainë për këtë dhe fatkeqësisht shikojmë që ky skandal tregon që ka korrupsion në Ukrainë. Dhe gjithashtu tregon që ka një luftë kundër korrupsionit. Dhe ne do të vazhdojmë ta luftojmë edhe këtë të keqe sepse është diçka që minon ukrainasit dhe luftën për liri dhe për pavarësi dhe për siguri. Prandaj janë dy gjëra shumë të rëndësishme. Dhe kjo është situata tani më që flasim. Zoti Gonçarenko, ndoshta do t'ju pyes në aspektin personal, duke parë edhe kushtet e vështira në të cilat jetoni aktualisht në Odesa. Janë bërë 4 vite luftë në shkurt dhe dua t'ju pyes ndoshta për emocionet tuaja. Çfarë ndjeni aktualisht teksa të paktën duket sikur po i afrohemi paqes gjithë këto kohë, gjithë këto njerëz, jetë njerëzore të shkuara dëm, vetëm për të arritur sërish në një rezultat ku jemi për të bërë këto kompromise të dhimbshme. Emocionet tuaja aktualisht cilat janë? Jemi të lodhur dhe të sfilitur. Janë 4 vite luftë tashmë. Dhe 4 vite pushtim në shkallë të gjerë dhe duam paqe. Por nuk jemi gati për dorëzim. Dhe kjo është e rëndësishme që të kuptojmë dhe besoj se do të vi dita që Ukraina do të marrë të gjithë territoret e veta. Të gjitha çfarë de jure janë tonat, de facto do të kthehen. Por nuk është koha e sotme dhe ne duam të ndërtojmë vendin, por nuk është momenti dhe do duam që të ringrem dhe të kemi integritetin tonë territorial. Shumë faleminderit. Mirë, zoti Gonçarenko, ju falenderojmë edhe ne për intervistën e shkurtë, të kushtëzuar pa diskutim nga kushtet e ashpra të luftës dhe gjithë situata që atje përcillet dhe vazhdon me luftimet, duke ditur që kohët e fundit Odesa, qyteti ku zoti Gonçarenko, deputeti i Parlamentit të Ukrainës, jeton dhe ushtron edhe funksionin e tij, është prekur nga sulme dhe bombardimet të rënda ruse, duke prekur kështu nga afër edhe ato pasojat e rënda të luftës. E falenderojmë për çdo gjë që ndau me ne në rreth e qark dhe ne do të shkëputemi për një hapësirë